Kryetari LSI-s Ilir Meta ka ftuar sot kreun e Partisë Socialiste Edi Rama dhe kryeministrin Sali Berisha të miratojnë tre projekt ligje të kërkuara për arritjen e statusit kandidat. Lidhur me projekt ligjin e gjykatës së lartë, Meta propozoi që ky projekt ligj të miratohet para 25 majit, por gjyqtarët të hemrohen nga parlamenti i ardhshëm. Në seancën më të parë të miratojmë rregulloren e parlamentit dhe dy projekt ligjet e tjera, të cilat janë konsideruar prekohësh si një minimum i domosdoshëm për arritjen e statusit të vendit të kandidat në Bashkimin Evropian nga Shqipëria. Lidhur me projektin i cili ka të bëjë me disa ndryshime në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës së lartë, ne propozojmë që miratimi i këtij projekt ligji të shoqërohet me garancinë që ky ligj të hyjë në fuqi në shtator të këtij viti, në kohën kur konstituohet edhe kuvendi i ri që do dalë nga zgjedhjet e 23 qershor. Pak momente pas ftesës së Metës për kompromis në lidhje me tre ligjet, kryeministri Berisha ka deklaruar se është gati të votojë që nesër. I pyetur nga një raport, kreu i qeverisë përmendi bllokimet që i ka bërë statusit Edi Rama. Ai nuk dha një përgjigje të qartë nëse planonte apo jo kompromisin e propozuar nga Meta, pasi nuk ishte i njohur me detajet. Partia Demokratike edhe njëherë, për sa u përket ligjeve, ka qenë e gatshme çdo ditë, është e gatshme çdo ditë dhe është e gatshme çdo ditë për t'i votuar ato. Jo vetëm ato, por çdo akt marrëveshje dhe ligj që nevojitet për integrim në Shqipërinë, në Bashkimin Evropian. In extremis, nuk kam në gjuhën gjatë, por ligjet ne i votojmë në çdo kohë, çdo orë të ditës, të natës, ne ato ligje kanë patur në çdo moment votën tonë. Takimi mes kryeministrit Berisha dhe gazetarëve ka zgjatur 1 orë 45 minuta. Në lidhje me tre ligjet, pritet tani që kryeministri të njihet me propozimin e kreut të LSI-s Meta. Në lidhje me emrimet e gjyqtarëve në gjykatën e lartë, gjatë legjislaturës së ardhshme, gjithnjë nëse tre ligjet kalojnë në parlament.